Pavarësisht obligimeve ligjore për krijimin e kushteve të sigurta të punës, në shumë vend punisht të ndërtimi vazhdojnë të evidentohen shkelje që rrezikojnë jetën dhe shëndetin e punëtorëve. Mungesa e pajisjeve mbrojtëse personale, skelat e vendosura në kundërshtim me standardet, hapësirat e pambrojtura dhe mosrespektimi i procedurave të sigurisë janë vetëm disa nga parregullsitë që inspektorët hasin gjatë kontrolleve në terren. Për të verifikuar zbatimin e ligjit, Inspektorati Qendror i Punës zhvillon kontrolle në vend punisht të ndërtimi në Prishtinë, ku përveç masave të sigurisë dhe shëndetit në punë, objekti i inspektimit bëhet edhe respektimi të drejtave të punëtorëve, përfshirë zbatimin e pagës minimale dhe dokumentacionin që punëdhënësi është i obliguar ta mbajë sipas legjislacionit në fuqi. Inspektimi nis në katet e objektit aty ku punëtorët vazhdojnë aktivitetin e përditshëm. Inspektorët vëzhgojnë mënyrën se si kryen punët, përdorimin e pajisjeve mbrojtëse personale dhe respektimin e rregullave elementare të sigurisë. Në pak minuta, konstatohet se njëri nga punëtorët është duke prerë armaturë pa përdorur syzat mbrojtëse, pajisje e cila është e detyrueshme për këtë lloj pune dhe synon të parandalojë dëmtimet e syve nga copzat metalike që shkëputen gjatë prerjes. E që ato jetu prej armatura? Okej. Kuj ki syzat? Syzat e kam fush. Pse? Pse s'pi përdor syzat? Po s'ka lidhje 1, 2, 3, 4, s'qëm pesha ja. A ti ka e pundon se syzat, a po? Pse si man me veti, zotni? Po, dohoj me veti, se e visi pa pritu. Ha? S'bën me pritu? Nuk duhesh me pritu. Sa ajo është si masë mbrojtëse për ty. Për inspektorët, përdorimi i pajisjeve mbrojtëse nuk është çështje zgjedhjeje, por detyrim ligjor. Mos përdorimi i tyre, qoftë edhe për një periudhë të shkurtër, mund të ketë pasoja serioze për shëndetin e punëtorëve. Pikërisht për këtë arsye, kontrollet nuk kufizohen vetëm te dokumentacioni, por përfshin edhe mënyrën konkrete se si punohet në secilin pikë të objektit. Pas kontrollit në terren, inspektorët vazhdojnë me verifikim të dokumentacionit të kompanisë. Krahas respektimit të masave për siguri dhe shëndet në punë, ata kontrollojnë edhe zbatimin e vendimit të qeverisë për pagën minimale. Duke krahasuar listat e pagave me dispozitat ligjore, konstatojnë se një punëtor figuron me pagë më të ulët se sa minimumi lejuar. Prej 434.78, që to e ndronë, se e din që nështë vendimi qeverisë është në fuqi prej korikut paga është 500 euro, po, qëto e hek. Kini afat që ta lo për... Kjo është ideali punëtori thjesht. Mirë dhe punëtori thjesht që çdo qoftë, ai pagën duhet me pasi pas vendimit në fuqi, duhet me u respektu kjo. Ta loni afaton e prej 3 ditëve, edhe e rregullon. Nga kontrollet në kontrata, inspektorët kthehen sërish në vendin ku kryen punimet. Inspektorët bëjnë evidentimin përfundimtar të parregullsive të konstatuara gjatë inspektimit. Mungesa e mbrojtjeve kolektive, skelat e montuara në kundërshtim me standardet dhe hapësirat e pambrojtura në pjesën e ashensorëve konsiderohen shkelje që paraqesin rrezik të drejtë për drejtë për jetën e punëtorëve. Bazuar në këto konstatime, inspektorati nis procedurat për ndërprerjen e punimeve. Është konstatuar që ka mangësi të konsiderueshme në zbatimin e masave për sigurisë dhe shëndetit në punë, të cilat paraqesin rrezik të lartë për shëndetin e punëtorëve. U konstatu se hapësirat e liftave janë domethënë pa mbrojtje adekuate, duke kryer rrezik të lartë për rënien e punëtorëve nga lartësia. Gjithashtu është konstatuar se shkallët domethënë nuk janë të pajisura me farmak mbrojtës duke mos u përmbush kërkesat për siguri dhe shëndet në punë, ndërsa skelet nuk ishin të montuara dhe të siguruara në përputhje me kërkesat dhe standardet e sigurisë. Për këto, domethënë, shkelje të konstatume në këtë vend punishte, do të nxirret vendim për ndalimin e punimeve dhe vendimi do të jetë në fuqi deri në eliminimin e këtyre parregullsive që janë konstatuar në këtë vend punishte. Derisa përgatitet vendimi për ndalimin e punimeve, inspektorët i njoftojnë përgjegjësit e kompanisë për detyrimet që duhet i përmbushin menjëherë. Ata sqarojnë se gjatë kësaj periudhe mund të kryen vetëm punët që kanë për qëllim eliminimin e rrezikut dhe krijimin e kushteve të sigurta, ndërsa çdo aktivitet tjetër ndërtimor duhet të ndërpritet.
Pas hartimit të vendimit për ndaljen punimeve me shkrim, do të vendosin shiritat për ndaljen punimeve dhe do të jenë në fuqi, do të respektohen sigurisht nga punëdhënësi deri në eliminimin e të gjitha parregullsive dhe në momentin që këta bojnë kërkesë për lejem të punimeve, inspektorët e punës sigurisht do të dalin në vend ngjarjele, do të shohin nëse janë marrë të gjitha masave. Vlen të theksohet se gjithmonë subjektet të cilat kanë vendim për ndalim të punimeve do të jenë gjithmonë në monitorim të inspektoratit të punës. Përveç shkeljeve që lidhen me sigurinë e punës, inspektorët evidentojnë edhe shkelje të legjislacionit të punës. Punëdhënësi njoftohet se duhet të korrigjojë menjëherë pagesën e punëtorit dhe ta kompenzojë diferencën që rezulton nga mosbatimi i vendimit për pagën minimale. Është lënë vretje për shkak që s'e ke respektuar vendimin e qeverisë për pagën minimale, që do të thotë eliminon si parregullsi, e kompenzon punëtorin, nëse veç nuk është kompenzuar tamam që duhet. Mirë, unë e kom kërku, do me thonë edhe çështjen e ekzekutimit të pagave. Dëgjam, nderum, e kom lënën. Kontratat e punës, ekzekutimin e pagave, kërkesat edhe vendimet për pushime vjetore, duna me ditë sa kanë pushu këta punëtor këtë vit, a kanë pushu heq ajo. Është një farë evidencë që mahet për çdo orë që thati ju kompenzohen se punojnë me orë, duna me ditë sa orë ka punu, çysh është pagu. Kreti kin raport. Qëtë raport ma nënshkruan, e bën një kopje e nalë për veti. Me 23/7/2026 e ki për prezentim të dokumentacionit. Një numër telefonit ta kom lënë në raport, nëse kina e paqartësi rreth kompletimit të dokumentave. Kjo është përgjegjësia jote, që të merr këto. Për pjesën e sigurisë dhe shëndetit në punë, e ka kolegu aty që është duhe hartu raportin. Para largimit nga objekti, inspektorët u bëjnë të qartë përgjegjësve të kompanisë edhe pasojat ligjore që mund t'i kenë nëse nuk respektojnë vendimin e nxjerrë nga inspektorati. Ata i rikujtojnë se ndalesa e punimeve është obligative dhe se vazhdimi i punës në kundërshtim me vendimin mund të përbëjë vepër penale. Mosbatimi i këtij vendimi, që në shiritave ju e dini që përbën vepër penale, kështu që të keni parasysh punë të bom vetëm në eliminimin e parregullsive që janë konstatuar. Besoj që jena kun të qartë. Fitim, te çështja e skeljeve ka një pyetje se nuk e ka të qartë. Ta sqaroj punën e skeljeve që shmo astruat. Do më prej 0-25. Maksimumi është 25. Nuk lejohet, pikta qyshi rregullati. Asnjë hapësirë, asnjë pjesë për shembull. Kjo pjesë është për me materialit. Do të me vendos kafaz, jo kështu nuk lejohet. Për kryqë apo për legislacion. Kafaz, konstruksion, kafaz. Gjitha hapësirat, nuk kanë mbyllëra. Siç thash normal. Punë të marrë. Edhe një shiriti zyrtar, punimet nuk guxojnë me vazhdu, për vepër penale, mos respektimi i vendimit edhe keqja e shiritit zyrtar. Ajo është punë e juve sa kafaza, në momentin që vendoset një kafaz do të më vendosë profesional. Edhe ky inspektim përfundon me të njëjtin konstatim si kontrollet e mëparshme. Mangësinë e zbatimin e masave të sigurisë. Përdorimi i papërshtatshëm i pajisjeve mbrojtëse, shkelje të standardeve për skelat dhe hapësijat e pambrojtura vazhdojnë të jenë ndër problemet më të shpeshta që hasin inspektorët në sektorin e ndërtimtarisë. Krahas tyre, kontrollet nxjerrin e padëmës respektimin e dispozitave të legjislacionit të punës, përfshirë edhe zbatimin e pagës minimale. Sipas procedurave ligjore, vendimi për ndërprerjen e punimeve mbetet në fuqi derisa punëdhënësi të eliminojë të gjitha parregullsitë e evidentuara gjatë kontrollit. Vetëm pas inspektoratit të rikthehet në terren të verifikojë se janë vendosur parmakët mbrojtës, janë respektuar standardet për skelat, janë eliminuar rreziqet në objekt dhe janë përmbushur detyrimet e tjera ligjore, biznesi mund të marrë leje për rifillimin e punimeve. Për inspektorët, qëllimi i këtyre kontrolleve nuk është vetëm dëshkimi i shkeljeve, por parandalimi i aksidenteve në vendin e punës dhe mbrojtja e jetës së punëtorëve në një prej sektorëve që vazhdon të konsiderohet ndër më të rrezikshmit në vend.